Dhe i kur me mjekër? Mjekra është pjesë e pamjestime dhe besoj që do të mbetet deri në fund. Gënje në intervista? Zakonisht jo, një jetë për asgjë. Mendoni se njihni mirë vetën tuaj? Gjithsesi. Dhe sa mirë? Shkëlqyeshëm. A ke bërë ndonjë gjë kundër ligjit? Asnjëherë. A e dini kuptimin e jetës tuaj? Gjithsesi se e di. Ndërgjegja drejton jetën apo jeta ndërgjegjen? Ndërgjegja jetën. Ty të vren ndërgjegja për diçka? S'ka për shka. Çka është vuajtja për ty? S'kam vujt, edhe pse ka pas sfida, por nuk vuaj. A është e vërtet se gruaja e ka fut shejtani në shishe? Për mu nuk është e vërtet. Çfarë do me thënje ka emri Talat? Emri Talat më ka dhe Mijaimi, cili ka qenë për 40 vite oficar, dhe ka qenë motivimi nga Talat Pasha i ushtrisë turke në 1917, dhe kjo është motivimi që ka dhe emri, bile shpesh e kam shtruat pyetje pse Talat, kjo ka qenë përgjigje. Mendoj se edhe në të kundër tonë i vjen mbrapsh Talat. Talat, si do të qitash, është Talat. Cila është deputetja me bukur dhe cila është me menqër? Ska deputetet bukur dhe jo të bukur, dhe ska deputetet menqme dhe jo të menqme, por gjitha kanë vërtitet e tyre dhe janë të mrekullueshme. Ke patur ndo njëherë aksident? Me vetur, po. Ke ikë ndo njëherë për policis? Se kam veti me hikë. A pagohen taksë rrugore kur kalon me vetur? Gjithsesi. Çka ju mërzit më shumë? Në jetë nuk ditë një mërzi për faktin që i knaqem jetës. Ministër apo deputet? Cila do qëftë me përgjithsi. Dizel apo benzin? Dizel. Coca-Cola apo Fanta? Fanta. Dhe, po të kishtë të tova detë, a do kishit kaluar pushimet ati? Gjithsesi.